Tony Montana. Julian Club, motherfucker, Julian Club, motherfucker, best lip, lip, Julian. Ta bon dhe jere, dite tekste për me. Dite tekste për me. Si e fitaj për me, dite tekste për me. Dite tekste dhe muzikët. Ups, a, pëmpën gjen, a, pëmpën gjen, na, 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 pëmpën gjen. Bëne, ma mirë, a dhe bëne, bëne. Bëne, në njerë, në, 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 që përdo t'i bejbe, une t'i mirë. Mirë, mirë, mirë me tekste jam, me këndimi, pak pun, ma më qëtu përgjëtësimi. Ule me s'di këtë, sule me s'pe këtë, sule t'i qëtë. Bow down to the king and a queen, jo, kërkë në në nare, kërkë së në nare, da ba da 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 da. Enca ishte vegetariane, dhe unë i heri kam që ushqime disa gatimen nga unë mi përpu. Enca vegetariane? Po, ishte vegetariane. Nuk e hante mishën, pa. Pse mosh me qesh, më vi me qesh, jam mirë sot. Mirë jam. Edhe më merdi përse. Ka një herë jam keq, ka një herë jam mirë, bashkë sot jam mirë. E kam marrë me qëtësi. Kur jam mirë, del në minim, edhe. Jam keq farë, bashkë. Pese e nënda. Oh, mare, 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 na me hunda është. Mare, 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 di na na, di na na na, mare, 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 mare. Oh, doli. Ma si lëti bus të kuqe, ma su duk ma smirtim bët, se hala gjelozën. S'kena me u pa më bash, nuk kena me u pa më, shpirti me di po plas, nuk kena me u pa më. S'kena me u pa më bash, nuk kena me u pa më. Shpirti me di po plas, nuk e na me u pa mo. As një tre në fis ma dhe, në je. He? Në i parë të syzët një dhe? Në je. I kishe vonë. As një tre në fis ma dhe, në gjithë jetën, gjithë jetën. As një tre në fis ma dhe. She's beautiful, gabin in love. Fata këtë në mëjësit, dhe ditë i buqë këtë, atë që këtë në makinë. She's beautiful. A, në lanët. Ha, si e ka. Ka bot, tre. A, tre në, ha?
tre ka bërë. Një me Ariana... Arilenën. Arilenën. Sa shkoha me vesh, me që bëtë shumë. Dhe si do qëndroj gjatë. Ka qënë këshu, njana ka qënë këshu, ta do shumë mamin. Mamin shumë do të njo, respekt për mamin. Kushtor, respekt për të njo, të pak mamin. Dhe dojnë djeli, ta më këtë e shumë. Qa do... U shkoha me vesh këtë. Qa do... Kënë shku me marë gjubin. Edhe u shkova mora gjubin. Erdhe njërë. Dhe erdhe njërë që djeli në fërë. Djeli në tërë. Ku ishte par dje. Pa normal shë djeli, ka me dalë se të dhe unë të këndu. Vazhdoj që më të nëdojë. Po së të vishim e bërë. Babe, a i të si tjerë si. E do të me gjithë hjetë. Skripo si kërë njëri, babe. Babe, ka në të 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 një. Qa do të të përmë? Skena me u pa më pas. Skena me u pa më. Shpirti ime di po plas. Skena me u pa më. Skena me u pa më bash. Skena me u pa më. Shpirti ime di po plas. Skena me u pa më. Valore, fare. Nga knoqë që shkë kjo. O sa i forë që e nga e burë. Friksu. Të shuri e shuri në heshtje. Si qa vërët, ha? Qa vërët në pili në e. Në vjetë në ndër që gjerë e mërë. Tani kam nevoj për busërë. Ajo është duke ikë për? Elbasan. Bin njo ju tu pana, havi në kush ma di. Më një maja, të kura. A që desha u, sot e kada kashi. Bin njo ju tu pana, havi në kush ma di. A që desha u, sot e kada kashi. Me sfumim, sa fillon të nga tjede opë sfumohet një. Fati, fati, kejtë, shpirti, mërë. Ja matje, rrash për tokë, ke duru mas shumë tim botë. Ja me shishën e, tavolinë në mërzis. E? Me shishën e rakis, a? Jo, shishën e dashnit. Në rakis. Rashtë të të këtë u masë shumë të botë. Ja me shishën e rakis. Për të të sekonda, du të të gjumë. Ka bebe. Këse ma... Ciao.